Jo vetëm deti, por në Shqipëri sitet historike dhe arkeologjike po preferojnë gjithnjë e më shumë nga turistët e huaj. Në mënyrë individuale apo në grup, amfiteatri i Durrësit mbetet ndër objektet më të vizituar. Vinë nga Gjermania, kam qenë këtu edhe njëherë para 15 vitesh. Më pëlqen gjithçka në qytet, duket shumë mirë. Ne vim nga Republika Çeke, vim për herë të parë dhe nuk dinim ndonjë gjë për Durrësin. Këtu mësuam për amfiteatrin dhe na pëlqen kjo që po shohim. Ne vim nga Holanda për herë të parë në Durrës, po qëndrojmë në një hotel në Tiranë dhe gjërat janë shumë mirë, çmimet janë shumë të mira krahasuar me ato që kemi ne. Guida që i shoqëron thot që interesi turistëve që vinë nga Austria dhe Gjermania për të vizituar vendin tonë është shtuar dhe vetëm agjencia me të cilën ai bashkëpunon do të sillë gjatë verës më shumë se 50 grupe. Vinë shumë, çdo grup gjithmonë nga, domethënë janë tre grupe që janë paralel nga Austria që vinë nga 45-50 veta. Turistët krahas interesit për bukuritë natyrore kërkojnë të njohin edhe kulturën dhe mënyrën e jetesës së shqiptarëve. Kush janë shqiptarët? Kush janë paraardhësit e shqiptarëve me çfarë janë marrë? Intereson jeta e shqiptarëve, si jetojnë shqiptarët me sa i kanë të ardhur atyre, si ja dalin. Shtimi i grupeve të organizuara turistike kanë nxitur nevojën e guidave, kryesisht atyre që flasin në gjuhën gjermane dhe spanjolle.